relationship between the Albanian and British government? How do you see this relationship progress in the future, in the near future, if politicians like Suella and Don don't take accountability for such a chance or marriage, like the describing Albanian is coming over here as an invasion? Listen, again, I want to repeat that edhe një herë, dua ta përsëris. We're very sorry. That's it. We are not gonna connect. Na vjen shumë keq. Strategic partnership that we have with a country like Britain. Do të lidhim partneritetin strategjik që kemi me një vend si Britania dhe nuk to develop this relation in the tiny box. Të gjitha këto interesat të jashtëzakonshme për të zhvilluar këtë marrëdhënie në atë kutinë vogël të Suela Bravermanit dhe disa njerëzve të tjerë. Është shumë e madhe se sa kaq. Very good communication and collaboration. And this is not to say nice just because I ne kemi një komunikim dhe një bashkëpunim shumë të mirë. Dhe kjo nuk është për të thënë fjalë të bukura, sepse unë nuk mendoj se jeta është interesante kur jeton për të thënë fjalë të bukura që në fakt nuk i mendon. Jo, kjo është e vërtetë. Për herë të parë, shoh jo vetëm fjalë, por edhe vepra nga kryeministri britanik. Dhe kam parë shumë kryeministra britanik me qëra fjala. Kështu që në këtë rast, ka diçka mjaftë të rëndësishme që mundohë. Që e kemi kërkuar qysh prej shumë kohësh. Kujtoj qysh kur Tereza May ishte sekretare e punëve të brendshme. Ka qenë sekretare e punëve të brendshme apo jo? Po. Gjithnjë kemi thënë, na duhet të ndërtojmë një forcë të përbashkët operative për të goditur rrjetet kriminale. So after my conversation gjithmona with kanë thënë, Prime Minister in the është shkëlqyer, por kur nuk ka ndodhur. And I'm sure tani po ndodh, kështu që pas bisedës time me kryeministrin në telefon, kjo po ndodh. Dhe jam i sigurt që në qoftë se do të bëhet sipas planit, shumë shpejt rezultatet do të jenë të jashtëzakonshme. Në raport me atë që është problemi. Problemi im nuk është se shqiptarët vinë në Britani. Problemi im është used shqiptarët dreams and hopes for përdoren to reach Britain në ëndra dhe shpresat e tyre për të ardhur në Britani nga kriminelët. Nuk kam probleme se kufit britanik mbyllen. Është e gabuar, por nuk më takon mua ta vendos. Problemi është të mos i lëmë të rinjtë shqiptarë të shfrytëzohen nga kriminelët. Kjo është pika e parë. Pika e dytë, to not let this fantastic community, nuk duhet lënë ky komunitet fantastik, dhe është një komunitet fantastik, komuniteti shqiptaro-britanik, është fantastik. Që nga profesionistët deri tek punonjësit e ndërtimit. Under the pressure of të jesh në ndryshmim e disa mollëve të kalbura që janë bërdall. Megjithatë, thënë kjo, kriminelët shqiptarë did not bring nuk did not e solën krimin këtu, e gjetën krimin këtu. They found crime here. Ata nuk e solën drogën këtu, gjetën tregun këtu, prandaj erdhën këtu. That's why they came here. Është një treg i madh. It's a big market. Krimi, droge, drugs, i gjithë gjërave të këqija. Kjo është e vërteta. This is the truth. So to connect this and to say we are erasing crime because we are fighting with Albanian criminals, this is just propaganda. Kjo është vetëm propaganda. And we are very interested to crack them now. Ne jemi shumë të interesuar për t'i goditur ata dhe do ta bëjmë. Në qoftë se homologët britanik do të na ndihmojnë, do të na dëgjojnë dhe do të ndjekin atë çfarë u themi kur bëhet fjalë për shqiptarët, sepse nuk do të mësojmë se çfarë të bëjnë me të tjerët. Kjo do të jetë shumë e suksesshme dhe ne do të jemi në një pozitë shumë më të mirë dhe shqiptarët do të jenë në një pozitë shumë më të mirë. Kjo është ajo çfarë duam të bëjmë. Por ti veçosh shqiptarët dhe të flasësh për shqiptarët, për shembull Dua Lipa është këngëtare britanike. Kurse ai me bark është një kriminal shqiptar. Jo. Dua Lipa është një emigrante shqiptare e cila këndon si një shqiptare britanike.
E njëjta gjë vlen edhe për atë djalin që vjen me bardh. Është e njëjta gjë. Pra çdo gjë e mirë që ne sjellim këtu është britanike. Çdo gjë e keqe është shqiptare. Jo, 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 nuk funksionon kështu.